Ish-presidenti francez Nicolas Sarkozy ka humbur në apel ankimimin e paraqitur kundër dënimit me burg për akuzat e korrupsionit, për të cilat ishte shpallur fajtor më parë. Megjithatë, Gjykata e Apelit të Parisit doli në përfundimin se në vend që të shkojë në burg, Sarkozy mund ta vuajë dënimin në kushtet e arrestit shtëpiak, duke mbajtur një pajisje të gjurmimit elektronik. Në vitin 2021, ish-presidenti u dënua me 3 vite burg pasi u akuzua se ishte përpjekur të ushtronte ndikim tek një gjyqtar për një çështje tjetër që datonte në vitin 2014, kohë në të cilën Sarkozy nuk ishte më president. 68 vjeçari u bë dhe i pari ish-president që u dënua nga gjyqësori me burg. Sarkozy ndërkohë është ndaluar të shërbejë në detyra publike për një periudhë 3 vjeçare. Nicolas Sarkozy shërbeu për një mandat 5 vjeçar si president duke filluar nga viti 2007. Ai ndërmori politika të ashpra kundër imigracionit dhe u përpoq të reformonte ekonominë e Francës, gjatë kohës që bota po përballej me krizë financiare.